Po që u konë një detaj që unë të shokët në që shokën pos. Për mas meje në konë do tela. Thukur më shti me hojë. E di që më ka ardhë një kom e shkallë kur ka eksplodu, kur ka gjujtë astreti, për mi kry, që të ma kesh kap kryt, ma kesh hek. Që ja ka kput. Do më thonë, nuk Është ardhë të kusjellë, ka prit hunin mas meje, ka thujnë rrojë. Koma, që ja ka kput. Koma të ka ardhë. Koma e tina më ka ardhë. Jom qu, unë kur më ka kap lumi, mu më ka rëdzu dhe jom qu, mu ka dukë si kur me ma hi boks dikush a, sikur me më farë shtypje. Se ke ndje shumë Jo, në qatë moment jo. në atë moment. Jo, në qatë moment jo. Edhe u qua, me kallosha, thojnë, na livrun tani mirë, që e krymë që duhet mas miri. U hakmarret. Po, që shumë mas miri, aty nuk pështoj kur kush hiq. Që më bëjke përshtypje se një punkt e kanë pas afër, se kanë pas as 300 metra prej aty, të kanë pas një bazë të madhe. As një plum prej bazë nuk ka dhezë, as kanë reagu hiq. Se as nuk e kanë pritë, në qatë afërsi ka me kry dikush akcion. Se janë konë ashtu të përgatitun për. Unë nesër na me shku të poshtë, po unë u laka që ne, e nisha vetëm dyqysh, si lagështisja, si çka kom, edhe kom shti dorën, e kom qu, se pancirën e kisha mend se kom shti dorën, kur e kom nxjerr dorën koq prej gjakit. Thash, o djem, unë jam plagos, ai ka po najgore. Masanej, e ke kuptu do më Po ecë të poshtë. Edhe, jo, ja nisa dhe mu dopsu, ja nisën të sytë për moja, ka pak një farë mundime me më kap. Humbja e gjakut, normal. Fatmiri jo nalë për mas. Astriti edhe Agimi më kanë hi nër krah, dytë. Edhe jemi nisë të poshtë, ashtu që Fatmiri jo nalë për mas një distancë dikun një 50 metra, që mos po reagon dikush, edhe mos me qu dikun me në arë mas. Deri një 10 hapa po shku të niva, i më konë mirë. Kur një 10 hapa bup, jam ranë dy gujtë edhe kom vjellë gjak. Edhe më kanë rreta, më kanë shti nivës, më kanë të vetë. Edhe jemi nis, e kanë nis kerrin, unë e hupa kontrollën për moment, më ka pendoj edhe do asi, më kishin poshtini dorës në gojë, si mos me thy dhëmt, kur jemi shku në Ndashinac, pika pare jona ku ish, më ka ardhë vetia prapë. Që aty kom qitë sytë, ishin konë, më kishin pa hek pancirin, më kishin prejtë ishat, më ka shumë në hek, sikur gjenazës që ja hekin. Edhe ishin konë të më lidhë. Me do fosha kënej, do konë që ushqela në qatë pikë, kom pos edhe vllaun ushtar, që aty që do asi ishin të mëru, të më lidhë kur i kom qelë sytë ta shtërgom shumë që ush, edhe më ka shtërgu me ato fosha, bam, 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 ma lypë këtë trupi që ashtu. Më lidhi mirë, e thash tash unë vetëm e hipi nive, dhe vetëm qu. Më kanë qu në spital në Zhebel. Kur më kanë qu në spital, Ali Berisha, doktori, ajo kono doktor aty, ka qenë Hidajeti Krasniqi, motër. Aty ka qenë Shkëlzen Gashi, doktor, bile Shkëlzeni sot keshit, dhe e din që kem qelë varë për ty. Se kam prit që po jeton, a? Po, jo, se kanë prit që pështoj. Seriozisht nuk e kanë prit se plaga bash kish kap shumë keq, edhe dalje nuk kish, edhe veç kanë prit që ko me vdek. Po, kur s'don Zoti nuk. Po vetën e nisha të fort. Po. Krejt e di që dy lekëcia e kanë pas me thonë. Një në Valgetol, edhe një të Redon Mesit. Edhe me dasht me jap diçka tjetër s'kan pas. S'ka pas. Atë Po, më në kanë ato nejt, kushte. më kanë nejt, unë nuk, kur nuk e harroj mundën e tyne. Motra hit më kanë nejt e kryt në stop. Janë Jo kujdes. veç mu, po krejt plagosë.